O, hajde! O, dhe, dhe, o, lo, bo dhe me këto foret njëjta këtë rrugën. Hajde, hajde, bujrën, bujrën, hajde, ulë, ulë së pak. Bujrëm në shkollë të komunës, birë. O, se ti më pa të mësuni për hotelit shtrejt ati. Ej, mbylle gojën dhe mbaje të mbyllur për një kohë të pacaktuar. Bir, bir, a ki bënaj sen me veti se më lujti strejti? Që me birë po mbejt mu, po te e din që nuk ngrej, une. Kur nuk o vonë mu prish, o bir. Ma mirë me dikën që e një se me dikën që nuk e një, o bir. O, e ka prish strejt i këtë birë. Sa kam qeshur. Ha, birë, që na thirre, fol. Une, ju thira për... A, po, mu njoftu me grun tem. E se qëtash vjen po se di që u bo u vënu. Edhe dera më shelesh mërë burë. Pa nuk punon pjerë pas atë birë. Pse a ka punu në era? Pa, ani bile, bile këta tjerë dun me ardhë, burë. Qëre sa është ora? Po be birë, po nashta e dile, po tham. E që është e hëne, a? Hajde be birë, lej lofët, birë, fol. E, që ngutet ky se mi pate një qim punë, ty të prit ty. Ka, prit, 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 be birë, prit, ka do e se qëtash vjen, vis sa s'ka ardhë, prit. E kush është e gëzumja birë? Qika e halës. Bra, be birë, ta o zebo. Oj, lob! Qysh më në me qikë të hollës po martohesh, ha? Jo, qika e... Hala e Liridonit është, nuk është hala jeme. Po qëtash vjen breqe, ka dale, prit, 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 ulnu, ulnu, ulnu. Po. E, birë, a këtu dikon e ka shpina, ja? Jo, këtu në komunë punën. Ku punën? Në komunë be birë punën, po nuk e gigja budall, 100 herë po të kalzej. Biro, a jeto e di që nuk jenë sinkron me realitetin heq, birë. E dila është sot do birë, do me thonë mshelë gjithë shka birë, edhe parkingjet faljen birë, nuk punojnë sot. Tong e ki birë, tong. Miki se u mënova, po. O, se drejta, birë. Qëtu ja ki qirë pak birë. Pse, sët e martë është bira që? Po, birë, nëse janë dalë në pauzë, pi presim pak. Po di që të... Edhe të martën kam pauzë, Për çdo ditë. E birë, ka kamera, birë. 3, 4. A të kujtohet kur premtojke për parimin në Prishtinë, plot stadione e liqene, krejt ka pruni kanalizim, ti na doje, ne votuam, i besuam ardhmëris, që 5 vjet në pushtet, na la bërlogun prak të shpisë. Bravo! Nice. Këte dërë trokitje shkojmë për krejt punën që se ka kry alo. Per, po birë, ku je se më ka marrë malli me ta? O, lop, o, lop. Me ta pa ftyrën. E me a birë, ku je më na u kanë qarru syt me të po, biro, mos je ik në Angli, se i njek ne atë birë fort. Maraklit ne, jave. Unë e prej balotazhit e kënej mo nuk e kam pa hiq. Ja, valla, birë qëre se në balotazh e murë një farë. Hovi bir nuk u nalke tu punu. Do me thonë e shisha në katër vende të ndryshme të njëjtën kohë. E, unë e kom po edhe mas balotazhit. E, din dilke për ditë ke qitni pare, qitni pare! Qiti paret, motherfucker, qiti paret. Qiti paret, motherfucker, qiti paret. A i ki, a si ki, une... Nejse, pe din ti, a din vazhdimin. Po presin gjin, ja bira, po presin. Për kur janë tramvajat birë, se na myti kolona. E, që po të vynë tramvajat që ku i ki trotinetat? Ta, 9 euro ora birë. E, mu se më vynë se, më dhënë. Me mujtë me bo qatë liqenin artificial që thejshe, a din, edhe vikende me shku mi t'i shtre pak zhelet, një joint gojës, pak, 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 mu të stonirat ketë, e lash me të bo. Amo birë veç pak sa s'për liqen su një hupi, se bira e ke po çdo herë sot bjen shi bir, e ki liqenin çdo cep të Prishtinës. Në Prishtinë! Shka dhe vetëm shkel Asnjë brit më s'do të dhe Asgjë po sa këngë shkel Se faj ka mu se te te Që u bo mëre lujtë të diçka si. Se diçka duhet. Një, tre, katër. Hajt kujtoj. Kur premtoj ke? Hajde i nisim. Birë. Turista Sabërli. Kjo ndërtesa këtu është muzeu kryesor i Kosovës. Është muze e ideve që nuk janë realizu kurrë. Këtu politikanat hinë me ide gjigande edhe ej. Mos këshyre be shumë se po na vrejnë. Politikanat hinë me ide gjigande edhe dalin pa kurgjë. Ose dalin me pi kafe. Seni kryesor aty mrena që është, e ka emnin projektet që do të realizohen vitin e ardhshëm. Aja përsëritet çdo vjet. Që kaq? A me paret është? Paret a mi se mu ka tha fyti, të ceronin. Money. Money. Dinar. Ne, yes. J'ai rien compris, mais bon. On y va, on y va. Oh! Kush na erdhi? Apo doni me dhonë juve një tur? Je bjenë në Estoni. Ja, birë, norma jote ka ranin. Mm, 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 mm. Po bir, po bir, bir se lujteve a kina ishe me mjep se s'po punojnë dilën as dilerat as kurgjë. Ja, birë, dhe se ja kum shit këtë tyre turista. Qysh me birë, qysh me birë, qysh birë, qysh nuk kam kurgjë birë. Kur ma lire, ma ma let, droga nuk u konë, birë. E, pare ti ka ki? E, në pas parët atëre, I, ke, i, kem, nashti ka met pak diçka. i kam e, 5 euro. Sa? 5 euro. I be 5 euro në asyra s'të jepi. Ki që se nuk, nuk jetu e pa? Birë, Bir, mos, mos mi qënë irva se që jem straight, luj krejt shtin që të në qeverit, bëj deputet, mos më bë mu stila. Kap ama robi mu, mos më bëj gjithë, ama shbiqtë. ka dal lop, ka dal, lop, lop, ka dal, që pjep zërë. Qëruk? Pse be birë, pelene, pe, pse pelene straight o birë këtë farë lope? E dile birë, E atë. dile. E një me, pse s'pi sheptin e qeverisë birë Ja birë se tut në tani zgjidhin këtë problemet. Ja birë. Me, mesin analistat pa punë mas Na ne. jesin analizat pa punë, na birë s'kina kanë me shojt, tani mos rrijet në këtë vend, birë. Ja, ja, mas një tana, mas një tana duhet, duhet me, sh- tana me shku, duhet, aty në larkë, wow! E, ku jeni më rejë? Na, a birë, a ke i fort? Kush, ma push, nënën tënën rësh. Kush o këtu, kush o këtu, ti e din? Kush, e bë mikrofonin prosh, që të se në din kjo ose në rima se dush me të mush. Nëse s'ka kimi se avizhatu në me prush, veç me të dëshmu se para ti është dikush të dish. Opa! Lujti pak, po, që me bë? Ku, ku birë, që qka ki qitë? Sa në llojin birë, veç e kom shtërpik pak me kamomel. Edhe në për me, me këshyrë veç çfarë reagimi mundet me pas. Habi, Qingji vogël keq është puna be, be, bën Këta lujnë që kena pagujna be, be, bën Eja, eja, shkojmë në zgjedhje Tring, tring, tring. Pare tona po kanë dedhje Tring, tring, tring Be! Dele të nderuara, Ju kisha propozu me shku te klinika gjermane e synit. Mi kontrollu pak sytë se të dalesht një qërru. Be! A pesë që të tjesën mas, që të luet ping-pongi mas forti. Be! Dele të nderuar, sot kena me ju kallzu edhe kena me ju dhonë do informata sa kushtojnë një parë zgjedhje në vitin 2025 edhe 26. Be! Ej, au, au. Do me thonë, 10 milion euro janë shku veç për një parë zgjedhje parlamentare. Be! Be, valla, vitin 2025, 20 milion euro janë dalë pi xhepave tonë dele të nderuara. Be! Plus zgjedhje komunale, 10 milion euro kanë shku me balotazh here dy në gjithë. Katastrofë, valla. Për pak e të pështim bonus. Dele të nderuara shtenja lapsin vetë. Vetë shtenja një lapsin. Opozita flen, nese, a s'kena opozitë hiq. Hiq. Për luë që të kisha maru ma të mirë opozitim. Dele të nderuar, jena të folë për, për, për miliona. Jena të folë për një popull që nuk ka pare me pagu qiranë e banesës. Se për me ble, nuk vjen konsiderim hiq. Nuk vjen hiq në konsiderim me ble, vlla. Hiq se u bo qaq shtrajt metri katror, sa s'ta merr menja në Monako je. Jep. Jep, në Kosovë, 180.000 banesa i kitë pa banushme. Veç në Prishtinë, 20.000 banesa i kitë thata që rinë. Po, po, normal në birë, normal në birë që janë thata se i kam ble ata që kam pare. Pse apo ta blejmë na fukareta? Nuk kena pare bira me të ble 150.000 euro banesë. Edhe më katastrofë s'ka ku shkon, heq, kërkon. Shumë rë mulqu. Një mi gjemi, 5 banesa i ka ble. Edhe një lokal, po këtë lokalin se shfrytëzon, veç për mi mshef parit, kështu kesh. Qysh? Ku e ka atë lokal o birë? Në Prishtinë birë që tu në qendër. E qysh? S'është kërkush ato? Jo, dhe kërkushit se s'thot është. Edhe bile, është alarm s'ka. E ai ku jeton? Në Zvicër. Familje. Myti që kës kanë bira, më lujti krejt. E ku, ku e ka atë lokal birë? Që të pe bje? Në Prishtinë? A për aqan? Po më e, pse ju? Ja për duhet, a ja për kanë. Nashta me lujt njeri kazino, kish mujt me rrok në cifër. Po i kanë qelë. Hej, sa për të mshelë ne shkojmë në kufi me Macedoninë, që aty lujmë. Po e se s'ka nevojë në kufi heq me shku me lujtë, se tash po të lujnë online, a po të po të lujnë online, po se kush s'ka ka mund i kontrollon. Që ku pe dim bje ti? Po e po shë birë një gjykas të lujtë, që të luj kej, ose e aknej ma dënoj njërin që kish vjet 3 metra dru 18 vjet. A, që më se një ketë, se një ketë kazino bira, pse a, këta lujnë e hana i druve. A dhe, a shkojnë a birë? Po me heq? I kopa, i kopa. I kopa bir kumlat. Shta O bir fitova. 20 euro, pse more ka ka çfarë? Me cenda ku ka të lujtë, a shkojnë birë? Hajde bje. Që, që kjo është lokali? A i sigur të birë se s'o kërkush atë? Kur kur s'është birë viç, a di me qelë ti pa gjurëm. Leve atë punë profesionisti të biroj, le atë punë profesionisti. Hajde për të pres që tu. Jo, s'ki nevojë me më prit, heq birë, shlirë shko, të s'më vynë me më prit. Një, për të pres birë, për të pres. A ki me që ka me qelë? Po, ka më birë. Me ta qelë të leja profesionistët, po me mshel nuk di birë. Hiq, leja qelë që ati, ati pisi, qelë leja, hiq. A din që për synë e ti viç 5 euro mi pa t'jep, edhe ti ma ato. A di sa pare ti ka, si mu ti ka pare, shumë ka pare, tepër. Ku mos më trana be birë, se lëng për goja kam shkën o birë. Nisu, nisu, birë, nisu. O birë, birë. He, a, a, a mos e di me prafërsisht ku i ka be birë, edhe që mos t'lypi kështu shumë e sene. E, që po më kujtohet, mu po më duket i ka birë te WC, a di te, te zidi WC, që aty i kam shef mrena në mur, kështu e ka thy, 100.000 euro se pa të nxon, 200.000 euro mi shti e pa të thy murin. Ku, ku birë me bu mi gjytë, e din që 100 euro t'i jepi. Mos po harxhohesh birë. Mirë e ki, 50 birë, 50. Ma hiq, veç një kafe qit, ma dim ku vish ka merë. O, ku, ku, bre, Qa, viden i bretin? E, qira unë shtraf cigar. Hajt, hajt, nisë, nisë se pi harxhan. Ja, me harxhoj, harxhoj lirë dëm busi. Go, go, do, një, go, do, një, do, një, do, një. Era kanalizim. Pff. Uh! Që e ka lypë ti këtë? A di për, për, për pora? A në lokalin tem që apo lypja? A lokali është a? Qysh hine ti këtu? Jo, nuk hina, unë nuk jam këtu, unë jam jashtë, po e, më, më pruni një vegim, e, pastaj unë isha jashtë, e, ishte dera çel, hina veç ta shoh e, gjendjen. Lokalin e kom mshel me çels, s'ka gjasa që me meti çelun. A s'ke thy bravën e pas ke thy, a? A jo, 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 muj me të spjegu. Kejt muj me të spjegu me të kallëzu që nuk o puna. Se mu kanë Allahu po të pyet ka po të shte ka me bo gjithçka. Amo, që unë muj me shku, që unë e eci, unë muj me shku, muj me shku, më shkoj unë. A njani miri me vesh mrenda. Po, po, po shkoj unë, po shkoj. Jo, jo, miri me vesh mrenda. Po, po... Na shqiptarët e kena traditë me prit mysafirët, mirë. Në me... Po, po. Au, o, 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 jo, o, o, vishi, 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 vishi. O, duro, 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 gjumë, mërtu, më të, më të, më o, zyni, o, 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 Ej, e kam... Ma bre giq mos më këshër se marre më vjen. Të kam... Him, him. Të kam e, kushtu një lektirë. Faleminderit giq shumë. Ishim me fëmi të lindur në një stinë, Fshatarja ime, mike e rinisë. Edhe pse kur, ne nuk o puthëm kur, nashta kismeti me ta shti di, me ta hi, me ta e, sh, e shkruj ma, ma vonë se u pat nal rima. Faleminderit shumë giq. Edhe mos tani mos e bë fmi. E, kush kish thënë që Gigja bëhet me femën. As për mimi nuk kishin thonë kurrë vëlla giq. Po qa me bo, zoti po ja dojke na fakën krejtve. Po ta daft Gigja gojë ti. Lujti krejt. Po bre giq se marre. A je unë tu? Qysh dush tani unë të umë giq, se kam problem heq. Ani, peshtim edhe pak nashta mos po unë tu ma shumë. Ani. Qëtash më do këtë unë tu, ma shumë. E, a, po shkujna në restoran giq. Re, re, res, restoran? E, që shkojmë restoran, po sot është e dila, din. E, buka bajat, komuna ish mshel s'po punojke, uji po u nalke dilev. Po them, ç'po di, e, qysh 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 dush ti? Ani giq, se kam problem, qysh dush ti? Po po kesh. Giq. E, Knoqa giq. ja, nuk kënaqe. Po kesh, apo? Të po, e, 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 kësi, ju kënaqe më dhe. Ani giq hojna dhe vo. A, drigji, po, që po kesh më lujti, ja? Që të po të një zorë giq? Fortun t'jem, a? A fedin, shpëkcen zort salsa? Ngo, ngo. Bing, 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 Maria, te quiero, bing, bing, bing. E pse nuk shkove në restoran? A pagun ti? Jo. Ani më sa mot pra? A e ki pa qysh jënë bërë çmimet e burë? Një, një, një salat të shet për ramstek. Një, një, një omlet të shet për biftek o burë. Shtrajt, ha? Shtrajt, më njeri veç mos me dalë vlla pi shtëpisë. Një hap e qëtë 10 euro të shkojnë në burë. Se di, një paqet cigare, një kafe, ecën paret, taksat rrugore. Sa taksa rrugore? E. Që që dalin rrugëve me lyp pare për sevap, edhe këta që fshin xhama. Ama ti s'ki kerr be giq? Jo s'pes në de. Po nejse dhe pate, s'pate, po shkoj pare të burë. U shtrajtu jeta giq. Rast fasol te shpia ma mirë. Edhe a din kur del, e s'ka dale mos nga. Jo, me ngajt Gigja Karu që 50 nuk ngoj se a din pritoj shumë. A din shkoj kështu zhaga, s'ka dal dale, klaj klaj. E, çka do me bo tash? A, qëtash me të dhez një sa krahi. A je për? More po ta fjalën për mimin? Për mimin, ku, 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 pas në haru. Që i bën mëre njeri? E i po të një 10 euro, po që të të fundit i quva për robi. E, a kina i farë idejeve? Pse s'pe merr ato e me dalë qëtu në piknik? Piknik? Ku? Po, një me. Ta rëka një ara i kishëm të mira shtë idejat. E, a kina i cëtë me veti? Jo, s'kam. Një me? Jo de? Kur më s'pas vla? Hiq kur një, kur hiq mos ta jep zoti. Veç poshtë ma poshtë shkofsh. Njeri një cent be jep o burr. Për, për, për shoqni, për jarani, a din. E, kur ki, s'ti lypi unë, po kur s'kam. Nejse. E, mirë mëre, po shkoj unë e thiri atletin, i thëmë, le të mi pjenë të toshta. Edhe, që? Ica. Që, që të tosta, për çka ken? Tosta për dosta. Për. Sandviç i shpisë është. E, a për takona? Nuk po ma kona, amo i mirë ka ka giqë. O jo boft mirë o pluma, sa sheshëm pani. Ta ha nënën në ti. Oh. Oh. S'të zhjën. Oh. Ane giqë. Gigja ka insistu me ardhën dhe me të taku ty me të njoftu. Faleminderit, Venhar. Mos tani se a vëdin që ishe... A vëdin që unë e kum pas në të kalume shumë të shtirë njetë, a vëdin për me kum pas shumë femra njetë, a vëdin po kërkush s'ka mujtë ma fitu zemrën, a vëdin e te e paske potencialin, a vëdin me ma vjedh zemrën me sy, a vëdin qysh. E kryve. Jo, uh, Palo. Afro. E para, dostit nuk i nxinet femra. E dyta, po të vika era goje si e komve. Dhe e treta, tipat qështu trashtit të hitë si kam qef. Edhe me dashton e me të nxonë, të nxo e ti asë që e vrejnë. A e kuptove? Po. Qysh? Po, po, po. Shuj, thërë gjigjo. Uh. Uh, kuku. U shlirova, si se me qitë një masë të lakt për bothe. Frit. Kiq, E, me të kallzu diçka, hajde zemër. kjo Venhari ma sille. O bjeri jo vëllojnë, po ve, veç një, një sa këzja lipa so më veke era goje, so bjeri që këshere. Djali i mirë, kërka po paraj ka giq. Qysh, qysh, bish, s'po s'po të vjen mëre? Shme, po ti, ti, ti si më kon djali jem, këta dysh me llogarit si më kon nëna jote, o bir. O bjeri, veç pak bese sen, sen nuk, nuk i bona, bi- Hej, që je nonën a mi porët e sandviqit bjeri dhe ika. Cili sandviç? Ka, e mim, a jetu e po të kon naj sandviç të? Ja, giq, sa nuk e di për çka po flitet. A me dhe me t'jam të troha me veti, a m'jau që pluma. Shumë e ki zemrën e madhe bre giq. Edhe me të kallëzu drejtën, kur gjë nuk e kam zemrën, që e kam Mo, mo, se mo, giq. Edhe mua le më bëk më A shkojmë? Ku? Me ta vnu, me, me të martu, po më nej. Qysh dush tani shkujna. Ku me e birë? Që do hongër bukë sa birë pi ati mizës tënë. A ko ka këthy ja? Që shpeshet dhe vetë, birë. E, Mirë që s'ka mojt mrena, pirë, mirë që t'ka lëshu. Mu një herë më pa qëtim vetë e, edhe më pa të mojt mrena tri dit. Veç ujë më ka dhonë me pi. Shtash po kallëzon bira? E kur me të kallëzu birë? Nuk kesh para, bira, e sigur që ka pos para atë. E me dijet e me birë, po, po i ka 15 vetë kjo puna, din. 15, veça? Je, dhe ma shumë, mu njërë me pas. O. O, në lipi me qina, unë o birë që të besoj ty, unë lipi qina, unë. E, po, vëlla birë që të ketë, e kiti i besan gjithë shkafit, a din. Mi murë dhe parat e mia, o birë. Ti merë, po ti merë, aj që ashtu është, ti trend është, ti merë. Mirë që s'të ka qitë në hreq. A të ka qitë në hreq, a? Një javë dhe me ta fore, birë. Një javë fore? O, birë, nuk je duk me hi hec aty. Po ti më rëmë dha, o më, ti më dha më në? Unë e faj, a? Unë e faj tash, që ti nuk qohesh me punu, si njerëz, po e hin me vjedh lokale. Që arët. Një herë njetë birë bona para, birë, një herë njetë bona para të punu, edhe që, a për që, birë, që, nuk kem para të halal, birë, për mu.